Neti motër. Suksese. Suksese. Armela, mendon se na kanë harruar? Jo, po mendoj se po pyesin se kur do kthehen. E merrni dot me mend sa herë kemi thënë, hajde ta rifillojmë? Dhe sa herë s'e kemi bërë. Nuk po themi çdo ditë, por shumë. Shumë, deri sot. Se ndonjëherë nuk ndalesh se mbaron. Ndalesh se po rritesh. Dhe kur rritesh, Kthehesh ndryshe. Kemi heshtur për më shumë se një vit. Por jo sepse nuk kishim çfarë thonim. Përkundrazi. Kishim shumë. Po rikthehemi, por jo më të mençura. Shumë të guximshme, si më parë. Jo më perfekte natyrisht. Por të vërteta. Dhe këtë herë. Nuk po shtyjmë asgjë për javën tjetër. As për muajin e ardhshëm dhe as për kush e di se kur. Na kishte marrë malli shumë. Shumë. Mirë se erdhët në Diku ku dielli nuk perëndon. Episodi i parë? Së shpejti.